prit që po lem pas. Ka sjell gjërat bukura në jetën tënde? Ke pasur plane dhe i ke realizuar? Mund them, ka qenë ndoshta një nga vitet më të bukura. Vërtet? Po, sepse unë, si që shikoni fotografi, unë kam 2 djemë, të cilët luajnë të 2 volejbol, ato janë i madhe 20 vjeç, i dyti bën 19 tani në shtator, dhe luajnë të 2 me ekipet kombëtare të Francës të moshave. Pse është për i bukri, të tu dua da dalë. I madhi vazhdon studimet në Amerikë dhe luan volejbol atje dhe doli në 6 lojtarët më të mirë të Amerikës të gjithë universiteteve. Theu rekordin e gjithë kohërave në shërbime direkt, do me thënë është ajo pika që e bën vetëm, nuk e ndihmën e kërkujt tjetër. Ishte 74, kjo ka bërë 86, do me thënë është një rekord që Amerika nuk e kishte parë ndonjëherë. Djali i dytë luajti kampionatin botëror të volejbollit, ku Franca doli kampione bote. Oh. Djali im doli jo vetëm në 6-shen më të mirë të botës, po mori dhe MVP, e lojtari absolut më i mirë i botës. Oh, sa bukur! Nuk është rastësi dhe prezenca jote këtu sot. Besoj se kjo satisfakcioni nuk është vetëm personal, profesional, familjar, i ka të gjitha anët, nuk e di, këtë vit më duket sikur kam kapur qiellin me darë.